arritur të sjellësh sot nëpërmjet zërave intervistave dhe një çështje tjetër e cila sigurisht që ka marrë vëmendjen dhe ka të bëjë me ndryshimet në kodin penal, me Mehmet, me atë se çfarë ka thënë kryeministri, por gjithashtu dhe ministra e drejtësisë, si e risjellim sot? Në fakt, bëhet fjalë për një draft i cili për hir të vërtetës ende nuk është final, por të paktën nga ato çka reporti zon ka raportuar fillimisht, bëhet fjalë për kodin penal aktual, për ndryshimet që propozohen dhe për diskutimet të cilat janë ende të hapura me jurist apo përfaqësues të grupit të punës, me shtyrë nga shkolla e magjistraturës, nga avokatura, nga ministria e drejtësisë, por edhe nga personazhe të tjerë njohës të jurisprudencës. Është një draft i cili tashmë ka një diskutim publik, por do të ishte mira të ishte në konsultim publik, realisht nuk është. Ne kemi marrë sot intervista apo reagim të juristit Frandashi, juristit avokatit Idahet Beqiri dhe avokates Megi Zonja, të paktën të tre ata deklarojnë se nuk ka pasur një konsultim apo njoftim për ndryshime në kodin penal, por ata kanë mundur të asigurojnë draftin dhe kanë përcjell nga një koment që ne do të kemi mundësi ta kemi për shikuesit e Report Televizion këto sinkrone në transmetim. Po për sa i përket këtyre ndryshimeve në kodin penal, janë ndryshime në fakt esenciale, pasi vet kodi është amenduar plot 25 herë prej vitit 1995, kur për herë të parë është bërë kodi penal në Republikën e Shqipërisë dhe deri në 2019 ai ka pasur ndryshime me amendime, ndryshime të kodeve të veçanta, rritje dënimit për mbajtje apo ulje apo disa nene janë ndryshuar në fakt për hir të apo futja si risi veprë penale disa kohë. Ne në raportimin ton të dy ditëve më parë ndalëm fakt tek dekriminalizimi për konsumatorët e kanabisit deri në 10 gram, por nuk është vetëm kjo. Për herë të parë kodi penal i ri, i cili është ende në fazën e draftit, parashikon klasifikimin e marzhit të dënimit për drogat, tjetër dënim për kanabisin, tjetër për heroinën, tjetër për kokainën, po ashtu edhe në veprat penale të moralit, nëse mund të themi, apo krime seksuale, për shembull, ushtrime profesionit nuk e quan më një vepër penale, por një kundravajtje dhe fut për herë të parë termin e riabilitimit për ato gra dhe zonja të cilat ushtrojnë prostitucionin me dëshirën e tyre duke shitur trupin, e të paktën sipas juristës Megi Zonja, kjo ka dhe efektin ekonomik i cili shtyn këto gra dhe zonja ta bëjnë këtë aktivitet të paligjshëm dhe sipas saj më rëndësishme do të ishte riintegrimi. Nga ana tjetër është ndërtimi pa leje për efekt të strehimit ku nuk konsiderohet më një vepër penale, por edhe nga ana tjetër është edhe nëse mund të themi ajo meme apo cënimi imazhit ku është futur si risi neni 238 ku kërkon pëlqimin e palës të cilët i dedikohet një meme apo një montazh nga ana gazetareske, qoftë edhe kjo e futur me humor apo me ironi. Mbetet për të parë kryeministri Rama ka deklaruar që kjo nuk qëndron, nga ana tjetër në draft kjo ka qenë vendosur, do tërhiqet apo jo në draftin final, mbetet për të parë, por Arenit, vetëm një sekond ju lutem. Jemi në transmetim drejt për drejt, vetëm një sekond. Do të kemi edhe një komunikim me juristin Arianit Roshi, do doja një koment tuaj, ju kërkoj ndje se ishën transmitime dhe jam pa maskë, po si e lexoni ju nenin për memet, për cënimin e imazhit? Tashmë ka një debat publik si jurist njohës i fushës. Për mendimin tim është cënimi i lirisë shprehjes. Duhet jetë, duhet hiqet? Pa, absolutisht që po. Është cënimi i lirisë shprehjes. Njerëzit gjejnë forma të ndryshme për të shprehur mendimet, idetë tyre. Kështu që për mendimin tim është cënimi i lirisë shprehjes. Shumë faleminderit avokati, ishte komunikimi drejt për drejt, ju kërkojnë ndjesë ai, kemi edhe komentet e juristëve të tjerë, por Arenit Roshi është një prej juristëve të shquar edhe në fushën penale për jurisprudencën brenda dhe jashtë vendit dhe komenti i tij si dëgjuat drejt për drejt, njerëzit gjejnë forma të ndryshme dhe mënyra për të shprehur dhe është cënimi i lirisë së shprehjes. Tashmë mbetet për të parë cili do të jetë drafti final. Avokat, ka një diskutim publik për ndryshimet kodit penal, jeni njohur, keni dëgjuar lajmet? Keni pasur mundësi të shihni në draft në një nën ndryshuar? Po, e kemi dëgjuar nëpërmjet medave, e kemi parë edhe draftin, por ne është më vend ndryshimi, sidomos dhuna në familje duhet të jetë shumë e ashpër, sepse ky është një fenomen që ja vërap në bashkëshoqërinë shqiptare. Nëse neni për dhunën në familje nuk do jetë i ashpërsuar, dhuna në familje do ashpërsohet më shumë në Shqipëri sepse shoqëria jonë kaq kupton. Në fakt aty ka dhe diçka, deri diku dekriminalizohet prostitucioni, kthehet në kundravajtje penale, por edhe deri në 10 gram kanabisit nuk ka më vepër penale. Këto dy nene si le të thënë? Ndryshimi i nenit për kanabisin, deri në 10 gram, është i çike vonuar, duhet të ishte ndryshuar me kohë ky nen, sepse kemë 10-13 të dënuar për 2-3 gram bashash, dhe masa dënimit për një të dënuar si me 2 gram, si me 100 kg, kjo nuk është drejtë.
Po për prostitucionin? Për prostitucionin, kjo është për të diskutuar. Aty ka dhe një nen tjetër, në fakt, neni 238, ka pasur edhe debat, ka pasur një reagim të kryeministit për cënimin e imazhit njërë ndryshe si memet. Jeni ju pro dënimit, jeni kundra, është një nen që duhet tjetër, apo është një nen i tepërt? Për mendimin tim edhe kjo duhet të hapen shoqëri, të diskutohet në një rreth të gjerë ekspertash që të shprehim. Nuk mund të shprehim opinionin ne pa njoftur me draftin përfundimtar, por ekspertat këta mund i vënë vulën përfundimtare. Ju vedi njini memet që bëhen në rrjetet sociale? Ne i njohim, normalisht jashtë fenomen i përhapur në rrjetet sociale, se hapen edhe në faqet e Facebookut me fotografitë e tjerit. Kjo normalisht duhet studiohet me eksperta, dhe duhet të jetë një nen shumë i ashpër edhe ndaj këtij veprimi. Pra duhet edhe kjo dënohet me burg sipas jush? Patjetër me burg. Avokati Dajete, ka patur një debat publik, po e qëndrim kryeministit Rama për një nen 238 i rifutur në kodin penal, ende jo një draft zyrtar, po tashmë publik, që cënimi i imazhit apo një ndryshe si memet ishte kundravajtë deri në një vit burg. Çfarë qëndrimi keni ju si jurist, si avokat? Jam absolutisht kundër saj. Dekriminalizimi i shpifjes edhe i fyerjes ka qenë një arritje në legjislacionin shqiptar dhe ishte një nivel i kënaqshëm, kështu që ne duhet të avancojmë më tej, jo të kthehemi mbrapsht. Kështu që në këtë aspekt, domethënë edhe masa, domethënë e gjobës që është parashikuar dhe është bërë, unë jam kundër dhe asaj, sepse tregon një lloj egërsie që në fund të fundit do ta rëndoj edhe fjalën e lirë, do ta rëndoj edhe fjalën e lirë, do ta rëndoj edhe zhvillimin siç duhet të gazetarisë, e cila na duhet më shumë se kur, bile edhe mendoj teprim. Unë e pranoj teprimin, po kurrën e kurrës censurën, kurrën e kurrës që shtypi i lirë të mos i thot të vërtetat siç duhet, sepse është pushteti i katërt, po faktikisht në Shqipëri ndonjëherë kthehet dhe pushteti i parë në ndim të qytetarëve. Pa u marr shumë kohë, ka dhe një diskutim deri në 10 gram kanabis mos jetë vepër penale, pra mos ketë deri diku tjetër dekriminalizim, mos ketë penalitet, por edhe ushtrimi prostitucionit të kthehet nga vepër penale në kundravajtje penale. Si komentoni këto dy ndërhyrje? Janë ndërhyrje shumë të drejta, edhe në kohën e bile i ka kaluar koha shumë, kurse për sa i përket kanabisit duhet avancuar dhe më tej, sepse edhe kanabisi duhet të kthehet si prostitucioni, edhe kanabisi duhet të jetë në kundravajtje penale. Po i mbushim burgjet e Shqipërisë me kanabis, domethënë të dënuar për kanabis, në një kohë që kudo në botë, në Rumani bie fjala u japin lobëve që të prodhojnë më shumë qumësh, kurse ne i mbytëm burgjet e Shqipërisë me persona të tillë. Avokate, ka një draft, një diskutim i cili jo ende final, po ka hapur shumë, le të themi, i ka ndarë palët në dy pjesë. Dohet ju pyesja së pari, ju për këtë draftin e ri të kodit penal që ende po punohet, jeni konsultuar si grup interesi? Si grup interesi ne nuk jemi konsultuar për sa i përket draftit, i cili do kaloj, besoj së shpejti në parlament. Nuk jemi pyetur dhe diskutuar, e kemi si draft, e kemi lexuar, jemi njohur për disa shtesa që ato kanë bërë. Siç ka qenë ajo edhe e memeve që parashikon. Fakte po është cënimi i imazhit. Si e lexoni ju si juriste? Si do ta mbronit një të dëmtuar ose një të akuzuar apo të dyshuar? Cënimi i imazhit thotë aty është kundravajtje penale deri në një vit nëse është pa pëlqimin e të dëmtuarit dhe nëse nuk shënohet që është montazh. Si e lexoni ju këtë nen? Po, ky nen ka diskutim dhe normalisht dhe interpretimi nuk bëhet, sepse nuk mund të themi me pëlqimin e personit tjetër, sepse në momentin që ti i bën një meme dikujt, jo domosdoshmërisht duhet të ketë pëlqimin e personit që ti i atribohet memja. Kështu që besoj që këtu do ketë një çik problematik për sa i përket memeve, edhe kësaj amendamenti që është vënë me një vit burg. Fakt ka dhe një qëndrim kryeministit, deri diku ai thotë që kjo nuk ekziston, por do doja të pyesja edhe për dy nene të tjera, në fakt deri diku është thuajse dekriminalizimi i prostitucionit, ushtrimi që thotë s'ka pse nga vepër penale kthehet në kundravajtje dhe futet edhe trajtimin psikologjik për ato gra ose
zonjat cilat ushtrojn prostitucion me dëshirën e tyre, si dhe deri në 10 gram kanabis dekriminalizohet. Si lexoni ju këto si juristë? Përsa i përket këtyre dy amendamenteve që do kalojnë, përsa i përket ushtrimit prostitucionit, gjithashtu edhe kanabisit, mendoj që është një punë shumë e mirë përsa kohë që do ndodhin këto ndryshime. Pasi kanabisin e shohim shpesh edhe unë kam pasur një numër çështjesh përsa i përket lëndëve narkotike të llojit kanabis, ku personat të cilët vërtet janë përdorës lëndës narkotike, me masa 3 gram ose 4 gram janë shëqyruar, arrestuar, kanë ardhur në gjukat, një numër çështjesh të cilat ka një ngarkes shumë të madhe, si nga anë prokurorisë, ashtu dhe nga anë gjukatës, për një vepër penale e cila në fund të ditës nuk është se dëmton shëqërinë, por ai që është konsumusi veprës penale është konsumusi lëndës narkotike, domethënë nuk ka pse të ketë një arrestim apo gjykim. Besoj se këto ai duhet lehet në gjendje të lirë. Po për prostitucionin? Për prostitucionin edhe kjo është një temë që ha diskutim, janë femra të cilat ne po hasim shpesh. Dhe në ditët e sotme, një numër çështjes janë dhe në gjykatën e Tiranës, ku ushtrimi i prostitucionit është bërë gjithmonë dhe më prezent. Janë femra të cilat shkaku edhe ekonomik, i çon që ato të bëjmë veprime të tilla. Dhe rintegrimi i tyre është më i saktë se sa dënimi i tyre dhe çuarja e tyre në institucione penitenciare.